Përmes një ceremoniali të veçantë, Universiteti i Shkodrës Luigj Gurakuqi, me miratimin e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, i ka akorduar titullin e lartë Doktor Honoris Causa studiuesit arbresh dhe albanologut të shquar, Profesor Francesco Altimari, me motivacionin për kontributin e tij të çmuar në promovimin e studimeve mbi gjuhën dhe kulturën shqiptare, si dhe për angazhimin e tij të palodhur në ruajtjen e gjuhës dhe identitetit arbresh në Itali. Ndërsa i akordojmë titullin Doktor Honoris Causa, ne nuk nderojmë vetëm një karrierë të shkëlqyer akademike, por dhe një mision jetësor për mbrojtjen dhe promovimin e një trashëgimie të vyer kulturore. Duke e vlerësuar këtë titull si një privilegj dhe nderim të veçantë, Altimari e vuri theksin tek domosdoshmëria e kontributit të akademikëve dhe studiuesve për ruajtjen dhe promovimin e pasurisë së gjuhës arbëreshe. S'kemi nevojë për vajtore, por për projekte madhështore që me role të anasjella të kontribuojnë faktivisht me plane kërkimore jashtë diletantizmave dhe paradave të kota, t'i shërbejnë arbëreshëve të mos humbin thesarin e tyre gjuhësor dhe kulturor me aq xhelozi ruajtur gjatë shekujve. Profesor Francesco Altimari është anëtar nderi i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë dhe Kosovës. Me kërkimet e tij të thelluara dhe përkushtimin akademik, ka shërbyer si një urë lidhëse mes traditave shkencore shqiptare dhe atyre perëndimore, duke ndihmuar në ndërkombëtarizimin e tyre.